Ka qenë Juli vetë që ka thënë do ju nxjerr gjithëve nga shtëpia një nga një. Ja? E si do ju nxjerr? Ka thënë Juli vetë. Do ju nxjerr gjithëve nga shtëpia një nga një apo jo? Zona nga vonë. E si do ju nxjerr njerëzit nga shtëpia duke mos si filluar nga vonë mendimin? Duke mos bashkëbisedu, sepse unë që ta shpreh mendimin tim kam nevojë për një bashkëbisedues. Ka nerva, okay, s'ka nerva unë e shpreh me zë të madhe dhe s'mplas, siç e kam shpreh për Eglën. Që si thua ti tjetër, kisha fëmijë ty, do të kisha lënë te murgeshat, ajo vazhdonte fliste me meritonin më ignorante. Dhe unë e bërtisja me të madhe, unë është unë mendimin tim, s'mdalon dot o vlla do e shpreh. Edhe pik. A tha mbrëm, të tha ty edhe Hejdit, ne këtu jemi për të komentu, s'do të komentojsh me valigjët dhe ik. Ta një qanë thumë, s'du unë ta komentoj. Po ti vetë the, morën prajnë, ne këtu jemi për të komentu. Po e kap të fjalët që vetë thot, më vla. Vetë më shdo është, edhe edhe para ca kohë është ushdosh me vepru po të njëjtë në mënyrë që shjetu vepru tani. O Lajl, më ka gju para ca kohë është. Bravo, dhe tash par mbrëm ma bëni për herë të parë dhe unë i reagova. Shumë mirë ke bërë. Dhe ma bëri prap mbrëm dhe, prap dhe i reagova dhe ula. Po kjo të regon që egoizmi ti është brenda vetës. Unë kërë shofë diçka që nuk shkon të kap në moment në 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 shmu, si aroen. Po bëhet evidente brenda kësaj shpije. Dhe po zbolohet mënyra e ti. E loje, që do të thotë, kur ka interes, ai ka qëndru afër teje, po kur ti ja ke thonë një mendim të kundërt, të cilin ati i pengon për qëndrimet e tua dhe i ke tërgu që, ej, këto është gjigja buba, ai tash po ta bën një loj tjetër, po munohet me të ullë duke thonë shkove të Meritoni, shkove të Romeo. Dhe po, fakti që unë po të shpjegoj aty që ndodhi, a i mori si kuru me ty, aleancë, shok, ne tani kunder ati. Bravo, kjo është ideja. Unë të vi kytë në pysi dhe të të njëtë njësistat të jatë në këtë. Se jena pak veta, kena me komentu njëni tjetrin. Është normale se jena nën veta. Që jena long time këto, duke më se përfshi... Je bo me Meritoni. A i mundohet me drejtu lojen që ti je bo, me mu, dhe po shkon të kundeshtarët e ti. Dhe kjo është logike. Është shumë e thjeshtë për ta tregu. Dhe Graciano po të godet ty, duke dashur me anëzën vendin e Riolës, se po mundohet çdo situatë Julit me hi. Dhe ky është mendimi im, sepse s'mundet me kriju situata vetë. Ashtu e boni me mu. Mira është që gjithmonë të mbajt qëndrimi dhe tjepet mendimi. Ja, po rrinë, duhet rria jo, Julë.